rikthehem në studio tashmë dhe ju kam paralajmëruar që kam tëftuar zonjen Makbule Shkodra, kryetare e Aliancës së Gruas në Kosovë. Reagimet të shumë ta keni pasur rastin të shihni dhe t'i dëgjoni gjithsesi edhe ju, po ashtu edhe t'i lexoni në rrjetet tona sociale në lidhje me një ushtrim të dhunës nga një të miture e cila është pra nga rrethi i Rahovecit. Gjithsesi edhe sot në kuadër të kësaj dhe duke protestuar kundër dhunës ndaj gruave dhe të gjithë atyre që ushtrohet dhunë, është mbajtur një marsh protestues ku kanë marrur pjesë pothuajse të gjithë ato që kanë ndje veten, e kanë parë veten ndoshta në këtë pozitë asaj vajze. Përshëndetje, mirë se erdhët, zonja Makbule. Faleminderit për ftesën. Je mirë së ardhur. Thash fillimisht që na ka prekur të gjithë në mënyra të ndryshme, disa edhe kanë arsyetuar. Unë do doja të di një mendim tuajin, si e pret të lajmin për dhunën ndaj vajzës 16 vjeçare. Po e filloj fillimisht me fjalinë se nuk ka arsye të jem dhuna. Do të thotë unë kam dëgjuar komente nga më të ndryshmet, në përjetet sociale mund të them më shumë, ku ka dhe raste që dikush mundohet të arsyetoj, por unë them lirish se nuk ka arsye të jem dhuna. Pavarësisht sjelljeve të vajzës, cila do qofshin ato, nuk ka arsye të jem dhuna. Prandaj ne si Aliancë e Gruas dhe unë si kryetare, kam shprehur indignatën dhe kundërshtimin me dhunën që është parë para disa dite të ushtruar nda një vajze të re, pra po them, pambarësisht arsyeve, nuk ka arsye të jem dhuna. Po. Do të morët pjesë edhe ju sot në marsh protestuas. Unë isha e pranishme në protest, dëshirova në fakt vetëm të shprej për krahjen time, si kryetare dhe si kryetare e forumit Aliancës së Gruas, të shprej këtë për krahje se me të vërtet jemi kundër ngjarjeve të tilla, dhe njëkohësisht prej aty u bëjmë thirrje institucioneve shtetërore të cilat kanë përgjegjësi të ndërmarrin të gjitha masat që mos të vije deri të mos të kemi skena të tilla. Arsyetimet nga më të ndryshmet se jo ka ndodhur kjo, vajza ashtu, kështu, nuk qëndrojnë as pak. Ku janë institucionet shtetërore të cilat kanë lejuar të vije deri te një situatë e tillë? Do duhej pra të merreshin me situata të tilla. Ku janë psikologët në përshkolla, të cilët kanë për obligim që të marrin pranë vetes të rinjët, të rejat edhe të rinjët, të gjithë të cilët do të thotë kanë probleme në këtë moshë të adoleshencës, t'i trajtojnë ato, të bisedojnë me ta në mënyrë që mos të vije deri te një gjë e tillë. Po. Këtu a do duhet ta mbanin një barrë në fa mënyrë të gjitha institucionet nga pak, duke u nisur nga vetë familja, më pas shkolla, më pas institucionet e tjera. Shikoni, përgjegjësia nuk tani përgjegjësia kryesore është e institucioneve shtetërore, mirë po ne edhe si shoqëri kemi një përgjegjësi. Aty do të ketë pa tjetër se ka dhe familje me të gjërë, vajza dhe në përgjithësi të gjithë do të mund të angazhojnë, është ta që ta kuptojnë botën e saj, pse ajo është sillet në këtë mënyrë, cilat janë problemet që e mundojnë ata, sepse ka diçka që e ka shtyrë në atë drejtim, do të nuk mund të shfajsohen edhe shoqëria, familja e gjërë, kushërinjët, kushërinat, të gjithë ne si shoqëri, po në anën tjetër bara kryesore me gjithat B&B institucionet relevante të cilat kanë për detyrë të identifikojnë këtë raste dhe të ndërmarin masat e duhura në mënyrë që mos të vije deri te një gjë e tillë. Ne kemi edhe shumë raste të tjera të paraportuara, të pagjiruara dhe të pa u publikuara. Cili është mendimi juaj për këtë? Janë familje që ndoshta do duhet të rrisin vetdijen duke ditur se si të sillen apo është dhuna e cila mund t'i zgjedhë së gjithë? Unë mendoj se kjo është do të thotë është një problem i shoqërisë kosovare, sepse shoqëria kosovare megjithatë po e përsëris shumë herë nëpër intervistat e mia të ndryshme, vazhdon të mbetet një shoqëri patriarkale, një shoqëri e cila do të thotë ka në vete disa standarde tjera të cilat nuk janë të pranueshme, dhe në këtë mënyrë ata mundohen që të mbulojnë dhunën, të mos raportojnë, të mbajnë raste të fshehura. Në fatkeqësinë e kësaj vajze, po them, sepse megjithatë më vjen keq se ajo është ekspozuar në këtë mënyrë dhe tani dikush duhet mendoj edhe për atë pjesëm se është thyer privatësia e saj, privatësia e familjes, sepse kush do ta shëroj tani atë plagë që është shkaktuar në familje. Është vështirë kjo të adresohet. Mirë po, me gjithë atë mendoj se si shoqëri duhet t'i raportojmë rastet e dhunës në mënyrë që të ndërmerën masa dhe mos të vije deri te gjërat të tila, ose të mundohemi të parandalojmë, pra ne kemi obligim se cila prej nesh për një shoqe, një kolege, cilë në shohim se ka probleme, të mundohemi që nëse vetë nuk kemi në gjendje të ndihmojmë, të pak të në t'i tregojmë rrugën ku duhet shkuar që të kërkoj ndim.
por shikoni në mentalitetin e Kosovës është vështirë për vajzat të kërkohet ndihmë sepse edhe ato do të paraqyrohen. Prandaj e shikoni. A mjafton vetëm një marsh protestues në përkrahje të saj dhe të gjitha atyre që janë dhunuar dhe shtruar dhunë ndaj tyre? A mjafton vetëm një gjë e tillë apo do duhet hapa konkret të marrim për të eliminuar këto raste të mos? Unë mendoj se nuk mjafton një marsh, kjo ishte vetëm një simbolik, do të thotë për të shprehur atë paknaqësinë tonë, për të treguar se ne jemi të vëmendshme dhe po shohim çfarë po ndodh dhe nuk mund të rrim të heshtura pra një dhunë të tillë, mirë po kjo është e pamjaftueshme plotësisht. Gjithçka duhet të filloj nga edukimi. Fillimisht, aty ku fëmijët fillojnë të shkojnë në kopsht, të edukohen prej fillimit se dhuna nuk është e pranueshme, se vajzat e djali janë të barabarta dhe të punohet me këta fëmijë gjatë shkollimit, në posaçërisht në moshën e adoleshencës, e shoh plotësisht të nevojshme që secila shkollë të ketë një psikolog ose dy psikolog të cilët i trajtojnë këto raste. Do të thotë kjo është një mënyrë, nuk është zgjidhja dhe ndihma për arsimin vetëm ndërtimi i objekteve të cilat megjithatë edhe pse po ndërtohen pas pak kohë shohim se cili ka problemet e veta, por nëse dikush e ka menduar se investimi në arsim është ndërtimi i godinave të tilla, ajo është e papranueshme. Të investohet në arsim do të thotë të sjellim njerëz pedagog të mirëfillt, të sjellim psikolog, të cilët me të vërtetë do të mirën me këto me këta të rinj, po flas pra edhe për meshkuj edhe për vajza edhe për djem. Me të gjithë, sepse të gjithë mund të kemë probleme të natyrës së ndryshme dhe ti trajtojnë këto në mënyrë që me të vërtetë mos të shohim ngjarje të tilla. Po pastaj kishim edhe deklaratat, megjithatë po them se konsideroj se është hyer privatësia e familjes dhe nuk do duhet të ndodhte kështu, do duhet ndoshta të raportohej rasti, mirë po jo edhe të shpërfaqej në e tërë familja, sepse tani ajo edhe duke pas parasysh mentalitetin që mbretron, e keni parasysh se si do të jetoj tani ajo familje. Kështu që mendoj që të thëna të ndryshme se jemi madje edhe disa deklarata nga pjesëtarë të familje, se janë ndoshta familje e shkolluar e të gjitha këto, me gjithat mua më shtuin shumë të pyesin se pse u lejua, pse u tolerua të vije deri te kjo? A ka të drejtë Gjagjaji të merrë një përgjegjësi të tillë, me që thuhet që është profesor më si më vend se të tjera? Shikoni, askush nuk ka të drejtë të ushtroj dhunë mbi dikënd. Askush. As prindi. Duhet të gjenë mënyra tjera për të komunikuar me fëmijët. Jo në atë mënyrë. Aq më pak, as Gjagjaji, po më vjen keq edhe për prej deklaratës së nënës që e kam parë. Tani këtu bëhen shtrohen dy pyetje. A thua ajo nuk ka ditur të kërkoj ndihmë ku duhet? Apo edhe ajo ndoshta është e edukuar në një ambient të tillë saqë e sheh si arsyetim. Mua më vjen keq edhe prej saj, sepse edhe ajo është e lënduar si nën dhe çdo nën lëndohet kur shef fëmijën e vet në dhe ndoshta ajo ishte dera e fundit që ajo ka menduar që është zgjidhje, po ishte zgjidhje e gabuar. Prandaj mendoj që në këto familje dhe në gjitha familjet kosovare duhet punohet sa më shumë me të rinjët, pra me vajza dhe me djem, të gjithë që të shohim cilat janë problemet e tyre, t'ju ofrojmë ndihmë profesionale, po në asnjë mënyrë të mos arsyetojmë dhe në asnjë mënyrë të mos dalim në mbrojtje të dhunës. Po. Disa hulumtime që janë bërë thuhet që 54.7% e kosovarëve besojnë se vajzat kanë nevojë për më shumë disiplinë se sa djemt. Cili është mendimi juaj për këtë? Absolutisht është e gabuar. Të gjithë jemi njerëz. Jemi të barabartë, si djemt, si vajzat. Ne jemi njerëz, mbi të gjitha. Dhe asnjëra palë nuk duhet të trajtohet. Do të thotë ky është një mendim i gabuar, por megjithatë reflekton mentalitetin e përgjithësisë të shoqërisë kosovare, e cila duhet të ecën përpara dhe duhet të mësohet me faktin se dhuna nuk ka arsyetim, se djemt dhe vajzat janë të barabartë. Nëse dikush ka probleme në shkollë, nuk vijon mësimi, nuk është dhuna përgjigjja. Është dialogu, është biseda, është psikologu i cili duhet bisedojnë me atë fëmijë, ta kuptojnë se çfarë e shtyrë atë vajzën pak të mos shkojë në shkollë, cilat janë problemet e saj, po në asnjë mënyrë, po nuk arsyetoj dhunën as ndaj djemve, ndaj të thotë ndaj askujt, jo vetëm ndaj vajzave, po as ndaj djemve, sepse ka edhe dhunë që ushtrohet edhe ndaj djemve në përshkolla, e ndoshta nuk raportohen. Dhe se kemi pa disa raportime të po, por më pak. Mirë, dhe jemi gati në fund të bisedës, por çfarë tutje do duhet të bënim ne si shoqëri, qësësi dhe ju si alianzë dhe të gjithë ne që kemi ndoshta fuqinjë më të madhe në shoqëri tonë? Ne do të thotë si shoqëri në përgjithësi duhet të sa më shumë të ndikojmë, do të thotë si në arsim, të bëjmë që në kurikula tona të kemi një ndoshta një orë mësimi, ku
ku kushtohet rëndësie veçan pikrish këtyre gjërave, dhe të që të fillon edukimi i brezave prej fillimit, qka është gabim, qka është e papranushme, si duhet të trajtohen djemët dhe vajzat, dhe të kjo është një mënyrë të fillohet aty ku gjithë shka fillon prej fillimit të shkollimit, që brezat e rimet vërtet të edukohen, pas taj të mbohen do shta dhe me fokus grupe të grave në përfshatra, tu sqarohet atyre se nëse një vajza e tyre ose djali e tyre nuk shkon në shkollë, ka probleme, ato nuk duhet të ndjehen keq dhe të kërkojnë që dhuna të zgjidhë atë problem, po t'ju kërkohen, t'ju sqarohen cilat janë mundësit institucionale që ato mund të kërkojnë ndihmë dhe të mos ndihen as pak të turpruara, por të ndihen krenare që janë të guximshme për të kërkuar ndihmë për fëmijën e vet. Ndërka si parti politike, ne si Aliancë Grua, si Forum për Brenda Aliancës, në bashkëdimësi i përcjellim të ngjarje dhe them të drejtën, na prekin shumë dhe me komunikatat tona, me aktivitetin sikur që është sot këtu, me punën që bëjmë me gra në përfshatrat të ndryshëm, ne bisedojmë për këto tema. Nuk është që vetëm me një komunikat, po me të vërtet. A është e vërtet që aq pak ato kanë një huri apo varen nga niveli i shkollimit dhe hapësira që u jepet në familje? Të them të drejtën, nëse e bëri vizita në përfshatra, vëreni se edhe niveli i shkollimit nuk është adekuat. Dhe kjo pastaj përcillet edhe me kulturën e cila mbretëron në familje. Mirë po kjo mund të përmisohet, por nuk mund të përmisohet vetëm me një forum, ndoshta si që jemi na, se ne bëjmë një punë shumë të madhe në teren, po këtu duhet institucionet shtetërore të kenë një qasje si duhet. Pra ato të ndërmarin, sepse me gjithat janë në vendimarje, dhe një vendim i tyre do të mund të zgjidhë një situatë në krejtë Kosovën, do të atë një sër problemesh. Pra ndaj mendoj që duhet të gjithë së bashku, si shoqëri, se cili në mënyrën e vetë, aty ku mundet, edhe ju, në vendin e juaj të punës, mund të keni një shoqë që do ndoshta ka probleme, ose një kolegë juaj, dhe mund të ndoshta vetë mund t'i ofroni ndihmë, po të paktën mund t'a udhëzoni, t'i thoni, ja këtu mund të kesh ndihmë për problemin tëndë. E këto gjëra nuk ekzistojnë në përfshatra. Ndoshta dhe zonja, nëna e vajzës, është ndjerë plotësisht e izoluar, dhe të vetë më në rrugë, nuk po e arsyetoj, po ndoshta të vetë më në rrugë e ka parat, nuk ka qenë në dijenim për institucionet dhe për mekanizmat të tjerë që do të mund të ndihmonin vajzën e vetë. Me gjithë se është për habi, pasi që vetë gjegjaj ishte një asambleist dhe do duhet të kishte një huri për këto mekanizmat të tjerë të cilët do të mund të ndihmonin vajzën. Pa, dhe nuk e dinë se kanë diskutuar së bashku me të ndonjë probleme që ka mund të ketë ajo. Dyshimet e mia janë këtu, këtu janë dyshimet, sepse sa herë që bisedoni mund ta kuptoni më mirë botën e një adoleshenti, një djalë ose një vajze, gjithmonë po them për të dy gjinit, po flas, nuk po flas vetëm për vajzën. Pra arsye dhe konsideruar si mosha më po, delikate. Po, është mosha ku me të vërtetë fëmijët kanë probleme me identitetin e vetë, me atë çka dëshirojnë në jetë, për çka janë këtu, ku janë qëllimet, ku po shkojnë, dhe për gjitha këto duhet të janë institucionet, por sa janë duke vepruar, sa është kushtuar kujdes që këto institucione shtetërore të sigurojnë në çdo shkollë të ketë një psikolog. Kemi aq shumë psikolog të papunë që kërkojnë punë çdo ditë. Pse nuk u gjendet një vend pune, të shkojnë të punojnë me këta fëmijë. Edhe ju obligon se duket me kurrë. Është edhe obligim, mirë po disa kanë arsye timet nga më të ndryshme se nuk kanë buxhet ose më mirë është lejmë të lojmë diçka keq ndoshta nga godina, ndoshta një pjesë pa e rregulluar në mënyrën më të mirë, por t'ju ofrojmë një ndihmë të tillë nxënësve. Ka nevojë. Po, jemi në fund bisedës, nëse ke ndonjë porosi, mund të thuash. Unë vetëm dua të them ta përfundoj këtë intervistë se nuk ka arsye tim dhuna. Në asnjë mënyrë, edhe shpresoj që të gjithë do të qytetarët e Republikës Kosovës të shprehin atë pakënaqësinë vetëm me këtë rast, në asnjë mënyrë të mos munduan të arsyetojnë. Arsyetimi është i vetëm duhet të kërkohet të institucionet të cilat duhet kërkojmë nga ata përgjithësi që të adresojnë këto çështje, po jo të arsyetojmë dhunën, ju lutem. Gjithsesi, faleminderit shumë që ishe pjesë e jona dhe sot. Faleminderit shumë për ftesën. Mirë se ardhur çdo herë.